Ministri i Administrimit të Poshtetit Lokal Elbert Krasnici ka thënë se procesi i zgjedeve në veri do të determinohet të ditve në vijem dhe se uzimi administrativ që mundëson peticion për largimin e kryetarëve të komunave do tjetë gati në fund të muajit. A nuk ka dhënë detaje në lidhje me punën e grupit punus për hartimin e uzimit administrativ që mundëson nisjen e peticionet të qytetarve për largimin e kryetarëve pasi ende nuk ka pasur konsultim publik për të, vetëse tha se deri më tani janë bajtur dyta takime. Këto deklarata e Ministri Krasnici bëri pas takimit me kryetarën e Gjakovës Ardian Gjini, ku vizituan fillimin e punimeve në segmentin rrugor ura e tabakut dhe tek ura e met efendis. Deri në katë...